numrit të turistëve në vendin tonë konfirmohet edhe për muajin qershor. Sipas Instat, gjatë muajit që lan pas, Shqipërinë vizituan mbi 2 milion shtetas ose 21.5% më shumë se e njëjta periudhë e një viti më parë. Rreth 2 milion shtetas e kanë vizituar Shqipërinë përgjatë muajit qershor të këtij viti. Të dhënat nga Instituti i Statistikave bëjnë të ditur se ky tregues rezulton me një rritje prej 21.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërkohë që prej tyre 1.2 milion janë shtetas të huaj. Rritja gjithashtu në masën 20% ka pësuar edhe numri qytetarëve që kanë zgjedhur të dalin nga territori shqiptar përgjatë kësaj periudhe, të cilët tej kalojnë shifrën e 1.7 milion qytetarëve. Shtetasit shqiptar përbëjnë 622.471 qytetar, teksa pjesa tjetër janë shtetas të huaj. Sa i takon gjeografisë së shtetasve të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, dominon në rajoni Evropës me rreth 1.2 milion shtetas, pasuar nga Amerika, Azia Lindore dhe Paqësori, përkatësisht me 42 dhe 11.000 shtetas. Ata kanë deklaruar si arsye kryesore për të vizituar vendin tonë çështjet e biznesit, pushimet e vizitat tek të afërmit.